Stuhia e reshjeve që përfshiu të gjithë territorin e vendit mbrëm ka lënë pas një bilanc tragjik. Tre viktima janë shënuar nga reshjet e paramasive të fund sezonit të vjeshtës në rrethin e Kurbinit. Në Laç, rrjedha e projit ka marrë para makinën ku udhtonin babë e bi. Gjon Kola, 62 vjeç, drejtori i gimnazit të Laçit, është gjetur rreth 2 orë pas konstatimit të ngjarjes fatkeqe, ndërsa trupi pa jetë i së dijes 29 vjeçares Dorina Kola është gjetur në orët e para të mëngjesit. 62 vjeçari ka tentuar të largojë automjetin e tij nga rrjedha e lumit, por është përfshirë nga uji, ndërkohë që vajza e tij 29 vjeçare është përpjekur ta tërhiqë të atin, por edhe atë e ka marrë rrjedha fuqishme e ujit, duke i zhvendosur të 200 metra. Trupi pa jetë i 62 vjeçarit Gjon Kola u gjet brenda në makinë, ndërsa i të bijes rreth 500 metra larg. Ndërkohë, po në orët e para të mëngjesit, në fshatin Skuraj të rrethit të Kurbinit është shënuar viktima e tretë nga moti i keq. 22 vjeçari Liman Balloku nga Vinjolli udhtonte me motor në fshatin Skuraj bashkë me një person tjetër, në momentin që ura shembur. Përpasoi 22 vjeçari humbi jetën, ndërsa 15 vjeçari, personi i dytë që ndodhej në motor, Gurin Dreca, arriti të shpëtojë. Ndërkohë, në Laç është shpenzulluar mësimi në të gjitha shkollat të qytetit dhe në fshatra, dhe po bëhet bilanci dëmeve nga stuhia e shiut.